Edhe më tha: "Ti je." Të them të drejtën, unë u preva kështu. "Po," thosh, "unë jam." Mas një viti tha: "Po të zbuloj." Më përqafoi kështu dhe tha: "Do bëhesh artist i mirë." Kjo tregon që edhe Ndreka di të parashikojë mirë. Faleminderit. Nand Radi Institutin. Gazmend Filipi jepte mësim në Institut të Arteve të folur skenik, edhe fillonte: Frymuri o dio fragmati ema. Mushesh me frymë, pastaj e qatë frymën. A më keni pa mu ke zopi kur i thëm: "Klea, të kam pru një..." Kaq. Qo të është i qerimata, qo është qerimata. Mushëm me frymë, mushesh qerimë. Qite tash, po ti paske pi, mër djalë. Artistët e nderuar, Violeta Manushi dhe Viktor Gjoka. Violeta dhe Viktori, një komedi të harruar, por shumë të suksesshme. Po ju lë midis miq, midis shokësh, ju lutem. Këtë proçkë që më bëre, Nikollaj, që nuk ta pata borxh. Po ç'ke bërë, thëllëza ime, pse e prish gjakun? Po si more burrë? Po punë është kjo të më sjellësh në shtëpi profesorin, që e ke ti posur ta bësh dhëndër dhe unë e zonjë e shtëpisë mos di gjë, e po ky është turp e shkuar turpit. Po ti thua ose doktorin ose bie në pishinë. E them po si, se jam grua e zgjuar, e di t'i bëj nder shtëpisë tënde, se unë jam ajo që i kam përzënë gjashtë herë ata që na kanë ardhur për çupën. Vetëm e vetëm t'i arrinja kësaj dite ta martonja ta martonja çupën me doktor. Ditën e tretë kur u kthye nga Franca, po. I dërgova Aspasin sëmës. Po. E, sepse fjala e Olimpikës pi ujë, i sojmi do të shkoj me të sojmi. I sojmi me sojmi. Po unë ç'kam për thënë tash? Pikasoj. Sa që më zgjiu. Pikasojt. Soj që më zgjiu. E nuk e kishte fis të bëhet të vi të bësh dhëndër në shtëpinë e Nikollaj Jorganxhiut. Të lutem shumë. Këtë lakap të Jorganxhive mos ma përmend qind herë. Po pse? Se dhe unë jam e bie Poliva Qopingarit. Sot e të sjellësh e ta bësh dhëndër i paçakun e Përmetit. Kjo! Olimbi! Ai vërtitet me një rrogë. Rrogë zeza. Kur o japin edhe atë, se nga xhepi është Ramona. Por ti s'merr vesh nga këto gjëra. Jeta është aritmetiki, olimpiki. Të shkoj jeta duke bërë aritmetikë, mër katran. Më lejoni t'u them dy fjalë. Dhe në fund, porosia e Viktorit. Megjithëse nuk e prisja të vija sot këtu, më bëri përshtypje një gjë. Ishallah, po e flas turqe këtë llaf, se na shpësu goja. Të eci teatri jonë përpara. Unë vi, kam qenë këtu afër, ju e dini. Me det. Është një krizë e madhe. Kalojnë për Adriatik me det. E me det si ka kaluar kjo nëpër Adriatik me tren. Pra uroj që teatri jonë ka qenë një teatr simbol me aktorë të shkëlqyer, me aktorë me të vërtetë përvojë artistikisht të pjekur. Unë do t'ju lutem, ne na kaloi koha, merreni këtë stafetë, çojeni përpara në këtë kohë kur arti teatral e në përgjithësi kanë janë ulur, jo vetëm tek ne, po dhe jashtë. Të eci gjithmonë përpara, të mos humbasi teatri. Do t'ju jap edhe një gjë. Ju kini qejf të vini pjesë të huaja në skenë Shakespeare, Molière, Goldon, Rondon, Dong Dong. Kujdes autorët shqiptarë sepse teatër kombëtar pa dramaturg shqiptar nuk mund të eci.